për të biseduar më gjërësisht mbi këto ngjarje të rënda gjatë sezonit veror, kam në studio gazetaren Elona Gjylmi. Elona, përshëndetje, mirë se erdhe. Rastet përsëritura i ditës së djeshme ishte, duhet thënë, më i rëndi. Ndërkohë, duket se autorët janë ndaluar, por nuk janë dënuar, apo jo? Është vërtet i lirë, kemi pasur të tjera raste me vdekje, kryesisht në Bregdetin e Jugut, dhe autorët, ose të paktën autorët e pretenduar, kanë dalë të pa lagur nga gjithçka. Kujtojmë që në vitin 2016 u bë buj dhe ishte lajmi ditës vdekja në ujë e një turisti rus, zotit Denis Kajumov, një 43 vjeçar i cili kishte ardhur me pushime në Imar, dhe papritur del një shteta si Fatmir Kuçi, i cili kishte marrë në skafin e tij e nxjerr në breg. Ai pretendoi se kishte gjetur të pajet në mes të detit dhe i kishte sjell për t'i dhënë ndihmën e shpejtë. U ngritën akuza ndaj zotit Kuçi, i cili është një biznesmen në Shqipëri, dhe ai gjatë gjithë kohës mohoi autorsinë e ngjarjes, pati disa vendime gjykate derisa në 2016, pak ditë pas ngjarjes, gjykata apelit në Vlorë vendosi ta nxirrte dhe ta linte të lirë pasi nuk ishte asnjë provë të fortë që ta lidhte atë me ngjarjen. Pra fakti që i kishte dhënë ndihmën e shpejtë nuk e bënte atë autorin e gjithçkaje. Një vit më vonë, në Ksamil, një tjetër shtetase ruse, një 15 vjeçare e cila kishte mbritur me nënën e saj për të kryer pushimet në Ksamil, gjendet e pajet, pikaset nga pushuesit e tjerë rreth 50 metra larg bregut. Pasi e nxjerrin në breg, konstatojnë se kishte dëmtime si pasojë e motorëve të varkave. Pak më vonë arrihet identifikohet dhe një person që mendoi se ishte autori i ngjarjes, i cili është shtetasi Ermal Fataj, por gjatë gjithë kohës, edhe pse u dënua me 45 ditë arrest me burg, derisa prokuroria të faktonte se ishte ai personi që kishte kryer ngjarjen, gjatë gjithë kohës ai e mohoi autorsinë. Dhe pak muaj më vonë nuk u arrit në një vendim gjykate që ta fajsonte atë dhe ai vazhdon të jetë i lirë. Pra, duket se në të gjitha rastet nuk ka pasur një person të dënuar, por si e parashikon ligji, sa është dënimi maksimal për rastet? Në ndinin 85 të kodit penal, vrasja nga pakujdesia, pasi të gjithë autorët e ngjarjeve të tilla, autorët e presupozuar të ngjarjeve të tilla, kanë pasur këtë akuzë, vrasja nga pakujdesia, dhe ndinin 85 të kodit penal, parashikon gjob ose deri maksimumi 5 vite dënim me burg. Pra, maksimumi është 5 vite, pavarësisht se politikanët janë ngritur në seri dhe pretendojnë që të jepet dënimi maksimal autorit të ngjarjes së djeshme, maksimumi i dënimit është vetëm 5 vite, nëse nuk ngrihen akuzat të tjera ndaj tij. Megjithatë, kemi parë edhe raste të tjera, siç i përmendet ti më herët gjatë korrikut, maksimumi i ndëshkimit ka qenë arrest shtëpie ose gjykim në gjendje të lirë. Mbetet për të parë nëse do të kemi ndonjë ndryshim. Pasi ngjarjet e tilla janë bërë gjithnjë precedent për ndryshimet të kodit penal ose kodeve të tjera. Mbetet për të parë nëse ligjvënësit do të ngrihen dhe do të ndryshojnë edhe këtë pjesë, kodin detar, kodin penal apo ligjet të tjera që rregullojnë pikërisht mënyrën se si mjetet lëndruese funksionojnë dhe kush janë institucionet dhe autoritetet që i monitorojnë. Po, në fakt duket sikur ligji është shumë i qartë, por ai nuk zbatohet, pra nuk zbatohen rregullat e sigurisë e tjera si këto. Por nëse do të ndaleshim te disa prej rasteve, cili ka qenë argumenti i gjykatës për shfaqësimin e këtyre autorëve, të cilët shpeshherë kanë qenë edhe të dokumentuar me video apo jo? Kanë qenë me video, por si do qoftë, për aq kohë nuk ka pasur viktima në raste të tjera që janë denoncuar në rrjetet sociale, maksimumi i ndëshkimit ka qenë me gjob. Kemi pasur dhe aksionin e policisë kufitare ditët e fundit, ka pasur gjobitje, ka pasur sekuestrim jetskisht, por vetëm kaq. Heqja e patentës në disa raste. Janë 7700 persona që qarkullojnë me jetski, motoruj apo dhe gomone, të cilët kanë patenta. Si që tha dhe zotin Dreu, pjesa tjetër ngelet. Janë shumë që tentojnë të marin patentën, por ngelen. Pasaj mbetet në vullnetin... Zotin Dreu tha gjithashtu se stacionet e plajit duhet kenë me domos do infrastrukturën e dur. Ka pasur raste në këto aksidente kur nuk ka qënë kjo infrastrukturë?
Ka pasur, po thuaj se gjithmonë nuk ka qenë infrastruktura dur, pra, megjithatë ka zbatuar apo në, në stacionet e caktuara ku merren me qira lejet e cilave jepen në nga bashkitë, jo gjithmonë kërkohet patenta dhe ka qenë një ndër arsyet pse janë gjobitur gjatë aksioneve të herpasershme të policisë kufitare, të intensifikuara kryesisht ditët e fundit, ka qenë ndër arsyet pse janë sekuestruar dhe jet skit. Japin motore uji me qira personave të cilët nuk din të ngasin dhe kemi pasur pikërisht këto manovrat e çuditshme që kanë shqetësuar qytetarët, që janë ngritur në rrjetet sociale, po me sa duket, duhet të ndodhte edhe ky rasti i djeshëm dhe të humbte jetën në 7 vjeçaria që të kishim një ndërgjegjësim dhe një intensifikim të të gjithë aksioneve. Po, Elona, se do të dalemi edhe një herë tek aksidenti i plazhit të Jalit, aty ku aksidentuan dy të rinj, njëri prej tyre edhe në gjendje të rëndë, fatgjërsisht tashmë ka dalë jashtë rrezikut për jetën. Cilat ishin rrethanat e kësaj ngjarje, e cila mund të kishte përfunduar edhe me fatalitete apo jo? Personi që shkaktoi aksidentin është në arrest shtëpie, Ilir Gjergji Priftuli, ai tha se kishte humbur kontrollin e mjetit. Ky ka qenë justifikimi i të gjithë personave që janë përfshirë në aksidente të tilla. Ose mjeti ka psuar defekt, ose kanë humbur kontrollin, por fakti është që nuk e di nëse zoti Priftuli e ka pasur patentën apo jo, por sipas rregulloreve të funksionimit të këtyre mjeteve, duhet që çelësi të qëndrojë i varur në bërzulykun që, duhet të ketë drejtuesi i mjetit. Në rast se rrëzohet, duhet automatikisht të hiqet edhe çelësi. Duke shmangur këto, në këtë mënyrë, aksidente pas mjeti është pa kontroll dhe mund të vazhdojë deri në pafundësi, siç mund të siç kemi pasur raste që kanë ndodhur. Kjo është një masë e cila praktikohet nga të gjithë ose të paktën duhet praktikohet nga të gjithë drejtuesit e motobarkave apo jo. Është e vërtet, por jo gjithmonë rregullat zbatohen. Po, qartë. Elona, të falenderoj për këtë intervistë.